cilësua si një nga vajzat më seksi dhe të bukura të shtëpisë të Big Brother VIP. Sara Karaj, dhe pse qëndroi vetëm 3 javë në shtëpinë më të famshme, arriti të rrëmbente vëmendjen e publikut, por edhe të banorëve, pasi një adhurues sekret i dërgoi 10 trëndafila të kuq në ditën e lindjes. Uar ditë lindjen, të kam shumë gjan, adhuruesi yt sekret. Edhe pse preferoi të mos fliste në asnjë moment për jetën private, duket se Sarën po e priste një marrëdhënie jashtë. Hyrja e saj trazoi jo pak ujrat në shtëpi, dhe veçanërisht mes çiftit Ilnisa meriton. Nuk më djeg mua, se unë e kam një fytyrë që e ruaj. Nuk më djeg mua, po ty të vihet turp që përmend Dubai. Por nuk kanë munguar dhe diskutimet me banorët e tjerë. Por kush është Sara Karaj, vajza nga Kruja, e larguar nga Shqipëria në moshën 2-vjeçare, pasi familja e saj emigroi drejt Londrës? Për më shumë se 2 dekada, Sara jeton atje dhe është nënë një vajze 3-vjeçare. Në vitin 2015, ajo do të rrëmbente kurorën e më të bukurës në Miss Shqipëria. Dhe pas disa muajsh, do të zgjidhej shoqëruesja e parë në konkursin e Miss Globe në Kanada. Në portretin e saj, buzëqeshja nuk mungon asnjë moment, por si ka ndryshuar jeta pas lindjes së vajzës dhe cili do të jetë rrugtimi i saj tani që aventura në Big Brother përfundoi? Ne e tregom vetë ajo, Sara K. Mirë se vjen, Sara. Hello, Bjeta, si e dhe mërë. U qezi. Mua, mua. Si e? Mirë. Po, mirë po dukesh. E buzqeshur. Plot, dritë e ke marrë vetën. Pa tjetër. Pa tjetër, kështu që jemi gati të flasim. E more vetën... dhe të deshën shumë, po themi, ko për ta kaluar një qik gjëndjen, apo nuk është jo, e përjetove shumë daljen? Jo, të tante drejte në kur dola, nuk e prisja që të kisha një reagim kaq pozitiv nga publiku, dhe aty e ka marrë vetën direkt, jam qetësuar, do me thënë, shumë shpejt, kur e pash që njerëzit me vërtet me kishin parë ashtu sikur unë e mendoja që jam. Dhe cili ishte, po themi, komplimenti, fjala, fjalia që ta bëri më shumë qefin, që dhe okej, okay, që nga më pritur mirë? Që je një vajzë pozitive, ke dalë nga shtëpia me kokën lartë, bravo për rrugtimin tënë dhe pse dole ka shpejt. E, bravo! Dhe të më treja. Po, e kanë thënë dhe më përpara se njerëzit pozitiv dhe njerëzit me sjelljet mirë nuk zgjasin shumë në atë shtëpi. Ska fati mirë, ska. Do të flasim për gjitha gjërat brenda shtëpisë, por ajo, se tek e fundit edhe është parë, ajo që do doja më shumë të kuptoja është jeta jote, për cilën nuk është se folesh shumë aty brenda. Jo, mendoj që kam hyrë në një moment ku lojtarët ishin pozicionuar në lojën e tyre dhe ishin shumë të përfshirë pas lojës dhe une e kam bërë si një skip atë pjesën ku gjithë kanë hyrë në fillim, janë një me njëri tjetrin, kam pas mundësi që njifën për jetën e tyre jashtë, ndërkohë unë isha kështu direkt në luftë. Do të jetë, s'kishe kohë për gjithë të njoje. S'kishe kohë dhe nuk e di, mendoj që deri diku nuk ju ka interesuar atyre se ishin më të përfshim me lojen, se sa të njifëmi për gjëra të bukra dhe gjëra që bëjmë jashtë. E lindur në Kruj. Po. Dhe shumë e vogël ike po. Nga i qytet, sepse prindrit e tu vendosën të shkonin po. Në Londër. Po, prindrit e mi kanë vendosë që të shkojmë në Londër për një jetë më të mirë për ne, për edukimin tonë dhe jam shumë e lumtur dhe krenar për prindrit e mi që na kanë sjell në Londër dhe kemi ruajtur ato traditat tona shqiptare pavarësisht jemi rritur andej. Për shembull, si një krutane e vërtet, çfarë tradite ka ruajtur? Po ja, ushqimet, gatimet, satelitët, shqiptarë, bëreku, fasulja, këto gjëra tradicionale që bëjmë ne. Mami ka bërë gjithmonë të shtëpia. Ka bunin, për shembull, e bëni? Ka bunin?
që bëhet me oriz, me lëngun e dashit. Po, po, këtë po. Okay. Po. Gjitha. Pilaf i ëmbël, të ta bëjmë ndryshe. Yes, okay. D'akord. Po. Stoike, dhe ti ku e shpreh talentin dhe cilë nga këto gatime, për shkak ti vetë? Unë gatuaj, me thënë drejtën, gjitha ato që ka bërë mami, ditë i bëj dhe unë, po më varet se si m'del koha, se unë jam një mami dhe punoj full time, kështu që kur kam mundësinë ose në weekend, mundohem që të gatuaj në shtëpi. Fëmijëria jote si ka qenë? Shumë e mirë, unë jam rrit me një familje të thjeshtë, me plot dashuri, prindërit e mi, gjithmonë na kanë thënë shiko, vazhdoni studimet, turrni pas shkollës juaj edhe këtë kemi bërë, tani është momenti që ne të ndjekim dhe ëndrat tona. Qartë, kur ti ke ikur nga Kruja, ke qenë pak a shumë, pak më e vogël ndoshta, në moshën e vajzës tënde. Po, sot, ti je rritur atje me një fëmijëri të thjesht, por me shumë dashuri, me prindrit që bën sakrifica për ju gjithë ato. Vajza jote? Vajza ime... Qa për njëri e ka, si kalohen ditët mes jush? Ashtë i qikë e lastuar, sepse... Po, mami e babi im, do me thënë, nëse kalohen pak ko, pa e parë, gocën, thojnë, shiko kur do nësë jelish, ashtë rritë me plot dashuri, kam dhe dy motrat e mija që jetojmë të gjithë po thoi se në një lagje atje në Angli dhe jemi ditë për ditë me njëri tjetëri. Po, me familjarët e tu? Po, me familjarët, po. Me babajnë e saj? Kur je njohur ti? Kur e kam njohur, unë e kam njohur, kam nejtur 3-4 vite me të, edhe është shqiptar, kam ardhë një të mira me vajzën, por ne nuk jemi bashkë. Qarë, po si u njohët ju? Si u njohëm? Lidhja juaj? Rastësi, kemi pas një kushrit e largët, le themi të përbashkët, a e kishte shok, dhe unë dola një ditë për një kafe me atë kushrinin, dhe ky ishte në tavolin, edhe aty do me thënë, mi kishte në gjithë sytë, dhe tha, kjo do jetë nusja ime, dhe arriti qëllimin e ti. Që të ishe, nusja e ti. Dashuri me shikim të parë, le themi nga ana e tij, pastaj normalisht ne vajzat jemi çik më doje kohë. E bëjmë çik vështirë dhe duhem ti njohim dhe ta dim se me kë kemi të bëjmë. Po patjetër. Të lidhemi po. Patjetër. Dhe mbas sa kohë, do të thonë si shkoi lidhja, pati dasëm. Jo, nuk kemi bërë. Kemi pas pashjetesë edhe një fies. Nuk kemi bërë dasëm, për shkak që ndolli dhe puna Covidit, lindi dhe fëmia, pastaj ndarja dhe nuk arrita të bësha nuse, por që nuk është diçka që më ka ngjelur shumë me rak që të bëhem. Çfarë ndodhi? Nuk, besoj që kemi pas disa keq kuptime në qift, pas lindjes fëmis, ndollin ato problemet në qift, edhe thjesht rrugët tona, unë danë aty, a i kishte diçka, një perspektiv tjetër për jetën, dhe unë gjithashtu dhe nuk u përputhëm më në këtë rrugëtim bashkë. Qartë, ishet ti, si më thonë, apo ai që... Ishte apo... një vendimi për bashkë, të them drejtën, sepse në një moment kur ti ke një fëmi, nuk besoj që mund t'ja vesh fajn njërit ose tjetrit, është një gjë që vjen në një konkluzion me njërit tjetrin dhe thua, shiko, gjërat nuk po shkojnë ashtu si kur menduam ne, por do bëjmë më të mirën për fëmin tonë edhe këshu shkoj kjo punë. Dhe sot cila është marrëdhënia? Me, jo, mirë. Po, ai, po, shpesh i qoj vajzën kur nuk jam, se normalisht unë jetoj në Londër dhe tani mes Tiranës, edhe ai nuk jeton në Angli për momentin, kështu që është pak vështirë që t'i gjejmë ato kohët kur jemi të dy në një shtet që të shohi vajzën. Vajza rri me mua normalisht, është rritur me mua. Kështu që mirë, jemi në marrëdhënie të mira. Po babi ndajo e shikon, flet me të. Çfarë i thua ti them unë? Nuk është se kam çfarë t'i them, u i tregoj foto, është akoma e vogël, më kupton, kështu që nuk dua ta ngarkoj në këtë moshë, kur të rritet, u mund t'ja shpjegoj më mirë kur të filloj të kuptoj më shumë. Sua ta ngarkoj, është shumë e vogël akoma. E patet vështirë ose çfarë mendove, si arritet të ndahesh me të kur do të hyje brenda Bigut, shtëpisë Bigut? Jo, sepse un kam disa vite që jam ndar, kështu që nuk ju me vajzën, jo. Jo,
vajzën. Një ku babaj tani. Dhe nishat e vajzën, me që okay, po flisnim për të që shumë e vogël, për t'ja shpjeguar po, gjërat e to. Po, e kam pas shumë vështirë. Në fakt, ato ditë e parë në shtëpinë e Big Brotherit, unë fola me pjesën e stafit dhe i tha shikon nuk mundem më. Do të thon po e përjetoj shumë keq, po. Dhe më dhan atë korajon që shiko njerëzit këtu e kanë atë fazën kur hyn, thonë çfarë po ndodh, ku jam. Edhe kjo ka qenë pjesa ime më vështirë, vajza që e mendoja shumë shpesh, por fundja unë hyra aty për të bërë një rikthim në showbiz dhe një ndër arsyet ka qenë vajza ime, kështu që ishte një sakrificë. Në që kuptim që unë të kryoj një jetë më të mirë edhe për atë edhe për vetën time. Qartë. Pra, do më thënë një rikthim që po pa tjetër, të fillosh të angazhosh. Po pa tjetër, sepse unë kam bërë një pauzë për një kohë të gjatë edhe kjo ishte një mundësi e mirë për mua që të rikthehem në showbiz. Nga gjithsa ke bërë më përpara, kë do të veçoje si gjën më të mirë që ti ke investuar te vetja jote, pra ke shpallur mis, ke marr pjesë në konkurse bukurie, por që si më thon, ajo për cilën ti je më krenare, të vlen më shumë në punën që ke bërë, cila është? Jam krenare sepse unë në momentin që kam lindur vajzën, kam punuar non-stop me Instagramin tim, me rrjetet mia sociale, kam hap një studio tim në Angli, edhe nuk e kam lënë në asnjë moment punën time, kam pas shumë support dhe nga familja ime, sepse normalisht vajza ka qenë vogël në atë kohë, dhe konsistenci e imja, që unë nuk e kam lënë punën, vazhdueshmëria dhe ajo, si ta shpjegoj unë, vullneti për të vazhduar, ditë për ditë, të qohëm, të bëm gati, dalë, të kryoj content për faqen time si influencer, kjo ka qenë një arritje shumë e madhe, ndërko që unë porrisja një fëmi. Qartë. Dhe këtë gjithë doje ta përforcoje me hyrjen brenda, brenda shtëpisës, Bigut. Hyre me një strategji aty brenda? Jo, nuk hyra. Nuk hyra me një strategji. Bërë një gabim që nuk patë një... Po, si e mendon sot? Në varë si mund ta shikoj njerëzit, unë për veti jam shumë e lumtur në mënyrën si si hyra dhe se si dola. Unë e dija që nuk do hyja me një strategji, thash, okej, okay, ta lej situatën të rrjedhi ashtu si që do shkoje, do të regoj sa më shumë nga vetja ime, por mendoj që thjesht ishte një moment ndoshta shumë i fort në loj, sepse unë ato ditë fundit fillova duke u ndjerë vetvetja, edhe duke e kapur lojën më mirë, por ishte bomba. Po qëndrim të ditët e para, sa hyre bomba, mes Meritonit, dhe i nises, po. Atëherë nuk e di, më duket sikur hyra në një gjë që nuk ishte pa tendencë, thjesht e gjeta veten në atë situatë dhe thash ja ku jam. Pastaj mora vesh më vonë që ishte diçka që ndodhte edhe me banorët e tjerë aty. Domethënë e shes si thjesht u ndodhe gabimi, është apo xhelozi e Ilnisës më tepër? Po, Meritoni mu ka dukë një djalë cool, një djalë që kishim muhabete që na shkonin me njëri tjetrin, kishim dhe gjërat për bashta, swag, këto, dhe kemi nejt ato ditë duke folër, po unë nuk e dija që po u bënd të problem në anën tjetër të shtëpis, dhe pastaj kur e kuptova, si kur stepa pak, më geli pak hatri dhe me Meritonin, thash mos është një pjesë e lojës e tyre, dhe aty jam dje realisht keq, se thash nuk dua të përfshim në diçka që duket si kur unë po hy mes një qiftin, ndërko që nuk po hyja. Dhe ishte diskutimi i parë, bëra shumë, unë ndjeva shumë keq që ishte një ndër diskutimet e para që kur hyja në atë shtëpi, nuk ishte diçka si kur e imaginoja. Më pas vjuan kishte dhe momente të bukura. Po, pa tjetër. Kishte dhe momente surprizash. Po. Kishte dhe shtëpi të mbushur plot me trëndafila të kuq. Nga një adhurues sekret, ti e dije që në atë moment kush ishte? Jo. Apo vazhdon të jetë sekret sot e kësaj dite? Jo, jo, unë nuk e dija se kush ishte, edhe kjo është emisioni i parë që unë po bëj deklaratën që mendoj që e kam gjetur adhuruesin sekret. E gjetë më në fund. Ama e thuaj. Por nuk voj flas më shumë. Faleminderit. Por sinqerisht është emisioni i parë që mendoj që e kam gjetur. Çfarë indikacioni për nuk lejohesh të vjeta, nuk mund bësh më pyetje. Ishte vjesh deklarata. Kaq okay. Mund të them Sara për këtë pjesë. Sara e beson që e ka gjetur.
Pra nuk ishte ndonjë lidhje, diçka që ishte në pezull përpara se ty e brenda shtëpisë. Jo, un kam hyrë në shtëpi single, vazhdoj që të jem single edhe për më shumë do shohim me adhurësinë. Po prit, moj prit, se do mashtrohem më vetëm me disa 30 fila. E, bra! Na gënjeuaj, na thomi trëndafilat aty. Ishte një gjest reale shumë i bukur. O jam emocionuar shumë, sidomos në shtëpi ku ti s'ke kontakt me njerëzit jashtë, nuk e di se çfarë ndodh, të vijë një surprizë kaq e madhe. Unë jam lumturuar shumë. Po çfarë mendove në ato momente? Ku të shkonte mendja? Kë kurioziteti në kulm. Nuk e di çfarë të mendoja, sinqerisht ishte një bombë, se unë për ditë lindje realisht po mendoja që do vinte vajza, dhe kur kam hapë dhe pa gjitha këto buxheta të 30 filave, kam gjel pa fjalë. Ishte vërtet një surprizë. Po, shumë. Pa fjalë në atë situatë, po me shumë fjalë në situata të tjera. Dubai, tema po. Dubai. Po. Me të drejtë, domethënë pati diskutime lidhur me këtë term të përdorur. Atëherë, duke njohur Ilnisën, unë e di që ajo i hedh disa fjalë me tendencë dhe aty jam ndje keq, sepse ajo mund të kishte përmendur çdo vend në botë dhe unë pasi bërë një deklaratë roza që shiko, në Shqipëri përmendet Dubai për këtë gjë. Dhe thash pse ma tha mua këtë gjë, për çfarë kishte me mua, sepse unë kur s'kam qenë në Dubai, më duket një shtet shumë i bukur dhe pse jo mos ta vizitoj më vonë. Por mbase nuk e di çfarë mund të ketë pas Ilnisa me këtë situatë, pse ma përmendi mua, unë ndjeva keq sepse më duket një ofendim ku mundohet të prek moralin e një femre, një gjë që mendoj është shumë gabim për çdo femër, sidomos një femër ndaj një femre tjetër. Edhe e bëra të madhe sepse doja që njerëzit ta shikonin se shiko, kjo nuk është okej. Okay. Nuk është okej okay që femrat të etiketohen ose të përmendet një shtet për të përshkrujt një diçka për një femër. Gjë e cila sigurisht ty të bërin ndjehesh mirë. Pra, jo, sepse un po mendoja që ka edhe femra jashtë që kanë vizituar Dubajin dhe pse duhet njerëzit të mendojnë pikërisht për një situatë të caktuar ose një paragjykim për Dubajin. Unë nuk kam qenë kur në Dubaj dhe do doja shumë të shkoja, por kur të shkoj s'duhet të ndihem keq që unë shkova në Dubaj dhe po postoj që shkova në Dubaj dhe njerëzit tani do plasin ato komentet e tyre ose ato paragjykimet e tyre, sepse nuk shoh diçka të keqe me Dubajin, më kupton? Unë jam rritur në Londër dhe nuk është se i kuptoj shumë këto kunja. Qartë. Por masi u bë qartë nga banorët e tjerë, kuptova ku donte të dilte me këtë fjalë. Qartë. Ti je lindur në Londër, do të rritur në Londër, po. Ke shkuar shumë e vogël, por shqipen e ke ruajtur shumë mirë nga. Faleminderit. Nga ana tjetër, pavarësisht se ti të ndoshta mund të duhet pak përpjekje brenda vetes tënde, megjithatë e ke ruajtur shumë mirë. Faleminderit, të vlerësoj. Por fakti që ke këtë vështirësi në të folur, mendon që të ka penalizuar pak për të shprehur aty brenda? Mendoj që e kam nënpërsuar të fol mendime deri në një far pike, sepse nuk po gjeja ato fjalët e duhura që të shpreh atë që mendoj unë realisht, dhe ndonjëherë unë thoja ndonjë fjalë që nuk ishte e duhura në atë situatë, dhe aty çdo fjalë kushtonte. Domethënë që u merrte si një diçka shumë e rëndë se ti dhe unë si kisha ato fjalë. Një fjalë pritet aty edhe të ka nuk i kisha ato fjalë të fikse për atë që mendoja dhe mendoj që më ka pesëllu deri diku, po. Doje qëllimi yt pra për hyrjen brenda shtëpisë së Bigut ishte një rikthim i yti. Po. Si e mendon veten? Sot ku është mes Londrës, Tiranës, do të stacionohesh në Tiranë? Po, për momentin do jem në Shqipëri sepse kam disa projekte në muajin që vjen. Edhe do shohim tani sepse normalisht kam dhe ato kompanitë internacionale që merrem në Londër, do shohim nëse do mundemi të bëjmë një marrveshje, mos po i bëj fotot këtej ose atje. Ta shohim kudo që të mbjerë më mirë, aty do jem. Por që jeta shumë mirë në Shqipëri. Për momentin je në Shqipëri. Në Shqipëri, po. Me vajzën? Po, me vajzën, patjetër, unë nuk rrin larg asaj. Momenti i parë kur e takove, si ta shprehu ajo gjithmonë, domethënë,
nuk kam parë asgjë tjetër, thjesht vajzën e kam bajt në krah ato momente, kam çajt e çajt, derisa jam çliru edhe atë zuri gjumi pas 10 minuta në krahët e mi. U duktë sikur e kisha munguar shumë, patjetër. U qetësua shumë. U përqafua me ty gjum, gjum direkt. Era mamit, ka si era mamit. Aroma nënës është aroma më bukur që mund të ekzistojë. Dhe prindrit e tu, çfarë than, me që jemi tek po, tek mëmësia, tek nëna. Çfarë than ato për pjesëmarrjen tënde aty brenda? Po, ato ishin shumë të lumtur, krenar për qëndrimin tim në shtëpi. Normalisht ato më njohin më mirë se çdo kush dhe than, shikot, kemi parë shumë momente që ti nuk ishe vetvetja jote, në shumë momente që ti nuk je shpreh, kur ne të njohim ty si sart, ti nuk po shoh duke folur ndonjëherë, ç'a ndodhi aty po, brenda, kupton çfarë ndodhi. Mendoj që ishin shumë situata që unë nuk isha në brendësitë e tyre, unë e kam pas mundësinë ta ndjek, po jo dhe aq shumë. Kështu që kur u bënte fjalë për ndonjë debat, unë nuk kisha situatat e mia dhe kisha vështirë që të hyja në një debat pa pas ato situatat e duhura për ta mbështetur atë debat. Edhe thoja, ok, më mirë nuk po hy këtu sepse unë nuk i di gjërat fikse si personi yt si kanë shku. Personi i afërt brenda asaj shtëpie? Kush do të mbetet? Heidi, patjetër. Heidi është një vajzë shumë e mirë. Edhe Francesca, jemi bërë shoqe në një moment të lojës kur u bashkuam për një sfidë. Po, me këto dyja vajzat, besoj që do e ruaj shoqërinë jashtë. Tani që ke dalë dhe jashtë, gjërat? Bigun e fiton, unë e kam shpreh dhe në vendet tjera që Egla, Romeo ose Heidi për mua janë fitore. Mes tyre të treve është fituesi. Por jam më shumë për një femër. Jam më shumë për një femër këtë vit sepse nuk kam ndonjë rrethin mes Eglës dhe Heidi. Yes. Atëherë. Të shohim deri deri në finalen e Bigut, çfarë do të ndodh. Sara, turoj suksese. Faleminderit shumë. Të shijoj Shqipëria, ta jetosh Shqipërinë se ke ikur shumë e vogël dhe pastaj të bëhet më e mira ku ti e gjen veten. Faleminderit. Mos e miri. Faleminderit që ishin sot bash. Faleminderit. Edhe shijoje momentin tënd. Të shijoj. Shkojmë në një ndërprerje publicitare, pas pak jemi me në një tjetër situatë me të tjera të ftuara, me një moment që i dedikohet 21 mars, ditës botërore të sindromës Down. Pas publicitetit, pjesë e tretë.